من بروما لمين؟ Mirë mbrëma gjithdet edhe për juve në studio dhe gjithë shikuesit tanë. Kjo seancë ishte njëra nga seancat e gjata të dhomave të spitalizuara të Kosovës në Hagë, pasi kohë pas kohe prokuroria dhe trupi gjykues kanë ndërhyrë në pyetjet që mbrojtja po i bënte dëshmitarit. Derisa dëshmitari Nurjedin Ibishi po përballej pra me pyetje nga avokati mbrojtës së Kadri Veselit, Rodney Dixon, Kryetari i trupit gjykues Jack Smith dhe prokuroria kanë ndërhyrë në pyetje duke i thënë se këto pyetje nuk duhet të bëheshin dhe pse po i bënte këto pyetje. Ndonë se procesi i gjykimit i cili po mbahet në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë ndaj i shkrerëve të ushtrisë qirimtare të Kosovës Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi e Recep Selimi është një proces mjaft i ndjeshëm. Ne nuk do të rëshohemi në analiza më të thella, mirë po vetëm mund të themi se këso ndërhyrja po pyetje ndaj mbrojtjes dhe ndërprerje të pyetjeve të tyre nga trupi gjykues dhe prokuroria kemi hasur vazhdimisht gjatë përcjelljes së seancave. Sot dëshmin e ti pranë dhomave të specializuara në Hagë e ka përfunduar dëshmitari Nurjedin Ibishi. Kaq gjevë nëse nuk keni ndonjë pyetje nga kjo lidhje. Faleminderit Elmin për këtë paraqitje.